Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në emisionin kulturor Insider. Këtë radhë kemi ftuar një personazh i cili ka dhënë kontributje të jo vetëm në sferën e kulturës, por edhe në atë shoqërore dhe politike. Është pikërisht Lirak Qelaj, aktor, dhe po ashtu i cili nuk gjendet rastësisht në teatrin e Ferizajt, mirë po të tjetë pjesëmarrës i shfaqjes Vrima e Lejpurit, një aktor me rëndësi shumë të madhe. Mirë se erdhët. Faleminderit që pranuat jeni pjesë e këtij emisioni. Çfarë mund të na thoni konkretisht më saktësisht për këtë shfaqje? Çfarë paraqet? Po, kjo është një dramë e cila trajton një çështje sociale të një familje, pra familje e cila ka pasur një aksident dhe kanë humbur fëmijën dhe mënyra se si ata e përballojnë këtë farë krize pas kësaj tragjedie. Pra është një dramë mjaft prekse, jo vetëm për shikuesin, po edhe për ne që jemi në skenë, si aktor shpesh jemi përballë me, jemi emocionu, sidomos ata që kanë fëmijë, po edhe tjerë që nuk kanë fëmijë, zakonisht prekën shumë, do të thotë nga përmbajtja kësaj shfaqje. Kjo është ajo përmbajtja në pikat shkurta e shfaqjes. Bashkëpunimi me regjizorin Zana Hoxha? Bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë, ka qenë era parë që kam punuar me zonën një film më të, po era parë në këtë raport regjisor aktor, jam shumë i kënaqur dhe besoj që edhe shfaqja ka dalë një shfaqje shumë e mirë, kështu është vlerësuar s'paku nga shikuesi dhe kritika, dhe besoj që edhe shikuesi sonte në Ferizaj do ta vlerësojë si till. Me që jemi tek teatri, ju e keni qenë drejtues dhe jeni drejtues si një teatri shumë të rëndësishëm, por që është nisur me një iniciativë private, Teatri Oda, dhe po ashtu me gjithë iniciativën e ti dhe me arritjet e ti, kene arritur tanë të arsonin në Informal European Theater Meeting, që është një rjet i gjerë teatrosh evropiane. Qa mund të thoni për këtë teatrë dhe për gjithë aktivitetet e ti? Po, si vjetë, me 1 mars, Teatri Oda ka shënu 10 vjetorin e lindjes, është i vetëmi teatr i pavarër që ka edhe hapsiren e saj, pra, unë po e quaj me qëllim teatri pavarë, sepse shpesh të na përdoret teatri privat, po kujdo që i thu teatr privat, mendojnë që është një diçka fitimprurëse, Teatri Oda është një organizatë jo qeveritare, dhe fatkeqësisht kemi mbetur si vetëmi që ka dhe hapsinën. Ka trupa ose organizata tjera që merren me teatr, po që nuk e kanë hapsinën e vetë dhe veprojnë mbarësisht prej situatës. Po them fatkeqësisht që kemi mbetur e vetëmja, se tregon që po të kishte shumë punë, po të kishte mjete për të majtë një teatrë, do të kishim ma shumë teatrë dhe do të në kuptojnë dhe që ka ma shumë konsum ndaj teatrit, do të kishim ma shumë shikus në teatrë, fatkesisht kjo nuk pëndodhë, ne kemi shikus, por nuk kemi mjete për të prodhuar ato. Një teatrë duhet të përkrahet nga institucion, nuk do të vetëm Kosovë që jemi me kaq banorë sa kemi, po edhe në vendet tjera, në Evropë, në Shtetet Bashkuara, teatrët përkrahen nga fondacionet të ndryshme, nga donacionet të ndryshme, sepse asnjë teatr, ose me përjashtim janë disa teatrat që të njoftuna në botë që mund të mbajnë vetën nga tyrat vetanake, për ndryshe tjera të subvencionon përkrahen nga fondet të ndryshme. Ne ende s'kemi arritë që të krijojmë një fond si duhet, një përkrahje institucionale për këtë sektor, dhe kemi mbetur kështu si të zhvilluar. Megjithatë është një histori e suksesit, vetë fakti që kemi shënuar 10 vjetë, është një histori e suksesit, kemi mbi 30 e sa shfaqe që kemi prodhuar ne, po edhe jemi mikpritëse të shumë shfaqeve tjera që kanë marrë pjesë në teatrin tonë, pasta edhe festivaleve, ekspozitave të ndryshme, promovimeve, orëve letrare, pra thjesht jemi shëndru në një farë shtëpije të artit, ku nuk jemi koncentru vetëm në teatrin, po edhe në disiplina tjera të artit. Saj përket antarësimit tonë ITM, Informal European Theatre Meeting, kjo është rjetë e ma e madhe teatrave të pavarura në Evropë, dhe i ka diku mbi 500 antarë, tash nuk e di se është ky numër rritë, nuk e di më s'kam rritë 600, dhe kjo mbanë dyherë në vjetë seancat plenare, mbanë në vendet të ndryshme në për Evropë. Ne jemi vetëmi antarë nga Kosova në këtë rjetë, dhe atje kjo ka qenë për neve një përparësi shumë e madhe, sepse ka qenë një urë e bashkëpunimit
me institucione tjera, një shkëmbim informatash, njohje njerës së i fushë, dhe ne ka ndimu që ta mbajmë të jemi në hap me teatrin bashkohor. Dhe ne mundu këtë frym nga pak që ta sillim edhe në Kosovë, pra të jemi një koridor i komunikimit bashkohor me shikusin tonë, du të pranuar se ne kemi trashigu një skenë relativisht konservative në Kosovë, po edhe në përgjithësinë rajon ka qenë dukuri jo vetëm Kosovë, po ne me që këtë fazën e transformimit, tranzicionit, po e kaloj ma vonë se shtetet në rajon, jemi pak, kemi ngecë pak mrapa, pra ne jemi mundu të jemi një farë koridori, një urë bashkëpunimi e këti këtyre dy frymave që kanë egzistojnë me teatrin bashkëhor dhe me atë klasik ose konservativ ma mirë themi dhe besoj që dhe dikun kemi arritë qëllimin. Ne po ashtu duhet të përmendim që jemi antar të rjetit in situ, është një rjet për artë në hapsirat publike, jemi vetëmi antar i këti rjetit që nuk vjen nga një shtetë antare BES, pra asë shtetet në rajon që nuk jenë antare të BES, nuk jenë antare të këti rjetit, dhe këtë e konsiderojmë një sukses transition, është një disiplin, një fushë rejtëne në Kosovë, po edhe në disa vende tjera, po sidomos Kosovë, pra zhvillimje i artit në hapsira publike. Edhe ne tani kemi filluar një projekt që një vit e gjysmë, është punë në zhvillim, me një shfaqet të cilët quen muret e padukshme, e cila prekrat nga kjo rejtë dhe nga disa producent bashkohor, po edhe nga komisioni, gjithësisht nga bashkimi evropian, zyra që është në Prishtinë, dhe ne këtë projekt besojmë që do të e kemi shfaqë disa në për Prishtinë, dhe besojmë që do të shfaqim në një festival që është një prej më të mëdhajve në Evropë për i lojtë të tjilë pra artit në hapsira publike në Oral, e cila mbat në Holland, në një ishull, jemi ftuar atje dhe do të shfaqim, do të prezentojmë si punë. Dhe konsideroj që kjo do të jetë një prej sukseseve më të mëdha dhe ne si teatr, po edhe si Kosovë që marrim pjesë në këtë teatr. Madje mund të them që këta që në producent shumë të fuqishëm, ndoshta më të fuqishme të kësaj fushë, e kanë marrë një iniciativë, një lëvizje kanë kriju në Bruxelles për të sensibilizu institucionet evropiane në karshi këti loj artit, dhe këtë projekt e kanë quajtë pikërisht muret e padukshme, pra jemi shëndru në një inspirim për gjithë këta artistë evropian, kështu që ndihemi krenar për këtë punë. Përmendët ngecjet, normalisht nuk është çudi sepse jemi një shtet i ri, një shtet i vogël që ka shumë vështirësi. Pse ndodh pikërisht ndonjë arsye veçantë që ndodh ngecja gjithmonë në art në Kosovë? Është e vërtetë që kjo është një prej problemeve, po unë natyrisht mjetën nuk ka kur për kulturë dhe madje po them për i referohem edhe kolegëve të mi që i kemë gjithandej Evropës, Amerikës, ankohen gjithmonë për buxhet. Po ankesat e tyre shpesh ndodhë thonë një kemi marrë vetëm 1 milion euro nga shteti, të më dhënë dalimi mes nesh edhe aty në shumë i madhë. Po dhe për ata nuk është e mjaftushme sepse edhe atje kanë shpenzimet ma të mdha. Kur nuk ka mjetet mjaftushme për artë dhe kulturë në shumicën e vendeve. Po ne kemi parasyshat punë, po edhe mënyra se si menaxhohen, se si krijohen prioritetet, se cili institucion si do të përkrahet, sa do të përkrahen, mendoj që edhe këtu çalojmë pak me krijimin e këtyre politikave kulturore, me krijimin e një farë strategjie të zhvillimit të teatrit, këtë rast me që përflasim teatrin, po edhe në teatrit përgjithësi, ka hapa që ka përparu, ka shumë gjëra të mira që në bërë, me gjithë ato një ende se kemi të i kalu këtë fazë të krizës dhe mund të them që ende kemi me një farë krize të zhvillimit, të një hovit, të një bumit që do të duhet të krijojnë teatrin këtë rast, po dhe artin përgjithësi. Kryesisht bumet, hovet jenë të përkrarën nga fundet e huja dhe kjo është keqë, unë mendoj që jep pasqyrë të keqë e vendit tonë. Atëherë, ju keni qenë edhe përveç antar i Ushtrisë Lumtare të Kosovës që keni dhënë kontribut gjatë luftës Kosovës, pastaj keni qenë drejtori drejtorisë së artëve në Ministrinë e Kulturës pas luftës që do të thotë keni dhënë kontribut edhe në politikë. Sa mund të japë kontribut një artist në Kosovë me gjithë problemet politike që ka? T'ju them të drejten, unë nuk më pëlqen debati kur bëhet gjithësisht, se cili debat mund tjeti mirë, po duke si kur para gjykojnë pak artistët në përgjithësi, kur thënë si ti edhe në artë edhe në politikë. Unë nuk ishë si diçka të ndara.
nëse një mjek mund të bëhet politikan pse s'mundet një artist, kjo është një prej profesioneve, nëse një inxhinier mund të bëhet politikan pse nuk mundet ose një jurist, cili profesion është i politikon? Nuk ka. Pra, politika është iniciativë, ajo është individuale, është iniciative secilit qytetar mund të them, për të ndryshuar, për ndikuar në proceset shoqërore. Edhe nuk e shoh që ka ndonjë pengesë nëse je në fushën e artit edhe jep kontribut në politikë. Fatmirësisht, ky mentalitet ka fillu të ndryshoj dhe kemi shumë artista që kanë fillu që të kyqen në politikë. Debatet e tila edhe iniciativa konkrete bile kanë fillu edhe në këtë rjetin që e përmendit ju ITM, po jenë edhe disa iniciativa në të cilat unë jam antar, iniciativa shumë të mëdha në, që e përfshin gjithë Evropën. Një prej tyre është A Soul for Europe, pra në përkëthimi bje një shpirt për Evropën, e cila është njësë nga shoqëria civile gjermane dhe është përhapur në gjithë Evropën. Madje në këtë iniciativë unë jam në atë që quhet Strategy Group, pra jemi grupi e cila e udhëheq këtë organizatë, unë jam antar nga Kosova në këtë organizatë, dhe atje kanë fillu debatin me të madhe, madje edhe nxitjen mund të them, që artistët, komuniteti i artit, po edhe i kulturës, që të kyçet në politikë, më shumë, sepse kemi kuptuar që vendimari është në politikë dhe nëse je aty mund t'i rregullosh gjanat prej mrenda dhe jo duke ndaj gjithmonë jashtë dhe të kritikosh. Pra, kjo është një debat dhe një veprim që kanë fillu ta bëjnë artistët edhe në për Evropë dhe besoj që shpejt do të kemi edhe mrenda këtyre viteve dhe rezultate që do të shihen në këtë drejtim. Prandaj, unë mendoj që nuk është ndonjë pengesë, përkundrazi shumë herë është edhe përparësi çënë në art edhe në politikë. Në Kosovë konkretisht sa është vështirë të mbash të dyja? Po, unë po besoj si për secilin profesion është e vështirë, politika në Kosovë përgjithsi është e vështirë, me që është interesimi për qenë mrena politikës, ku njerëz të shohin interesin personal e lidhen me politikën, sepse institucionet tona kanë me punëdhënësi më i madh dhe njerëz nga një lidhen edhe me interesin më të ngushtë, kjo e ka vështirësuar shumë këtë proces, domethënë sepse është lidh me interesa dhe shpesh na ndodh që në këtë garë edhe në këtë duke qenë pjesë e politikës edhe mos njemi shumë komod. Megjithatë, unë mendoj që për secili është, kjo është çështje individuale në kuptimin që secili njeri nëse don të kontribuojë sinqerisht ka hapsin, nuk është rrugë e lehtë, është garë vazhdimisht, çdo ditë jeni garë, çdo ditë është punë e lotshme, por në fund nëse sheh edhe në qoftë një rezultat pozitiv që ke ndiku, ke mundur të thuash një fjalë të mirë, e cila mund të ndryshoj jetën sa do pak të qytetarit, të bëndë ndjesh mirë. Jo, rasisht politika quhet arti i së mundshmës, edhe kjo ka shumë kuptim, pra edhe në politikë duhet të jesh kreativ, por me suazat të mundshmës, së normalis, kurse dalimit me artin skenik, po me gjitha forma tjera të artit është që duhet të alëshësh imaginatën dhe nuk e asë një kufi. Me imaginatë mund të kryesh gjithë që kanë skenë, nuk kufizosh nga asë një rrethan tjetër, kurse në politikë duhet i kesh parasysh shumë faktor dhe natyrë që atër duhet të gjesh rrugën si të veprësh me ato që i ke në teren. Atër, por i këthemi sërish në artë, në që kam më të bukur ndoshta. Ju këni qenë aktor i dy sferave të artit, ndoshta edhe të teatrit, por edhe të filmave. So kanë arritur filmat në Kosovë të paraqesin, ndoshta shpeshere dhe atë të dhimshmen tonë të luftës, por edhe anën artistike, jo vetëm rëfimin e luftës? Unë po besoj që është shëshria jonë përgjithsi, jemi, sikur jemi ngulfat, sikur nga kam beta i rëfimi këtu mrenda, edhe nga njerë e lëshojmë do një klithje, pas një nuk po arrim të artikulojmë atë fat, atë histori të hidhur që kemi pas këtu, atë përjetim të hidhur që kemi pas këtu. Ka pas përpjekje, ka pas shumë filma, disa prej cilve kanë qenë relativisht të sukseshëm, për që kanë jenë përpjekur të paraqesin një segment lufte, sepse lufta fatkecisht ka pas shumë, ka shumë histori dhe se cila histori është përmban një vi, një tregim, një mesaj të veçantë. Unë mendoj që ende nuk jemi arritur që të qesim tregimin atë duhurin dhe të shpërthejmë në përbod dhe të tregojmë historinë e vërtet dhimshme që ka ndodhë këtu. Kjo për këtë punë një shumë arsyës, s'pari që filmi është një artë shumë i shtrajtë, kërkon shumë mjetë, pastaj kërkon një ekip për rreth shumë profesionistësh,
Dhe ne si duket si njerëz që kemi përjetu luftën forma ndryshme, qoftë duke qenë si viktim, qoftë si civil, qoftë si ushtar, nuk po arrim të, s'kemi arrit ende të krijojmë atë distancë me këtë rrëfim, dhe nuk po arrim të artikulojmë, të përpilojmë një ngjarje, një histori e cila do të komunikonte me botën. Bosnia ka arrit të bëjë këtë punë në disa raste, me një prej tyre bile ka marrë edhe Oscarin, me një prej këtyre ngjarjeve, nëse s'ka bëjë edhe i dyti ka qenë me këtë temë, sepse nuk e kam parë, njërën e kam parë, filmin e dytë që mori Oscar nuk e kam parë, po ata arritën, ne kemi ngecë, pak, unë ende jam optimist që ne do t'i arrim, do t'a gjejmë Chelsea-n. Unë mendoj që Chelsea kryesor këtë rast është skenari, pra tregimi, dhe nëse arrim, kushdo që t'arrim këtë, do t'jetë i mbajtur me në Kosovë për kohë gjatë. Një film që përmendet i suksesshëm për rrëfimin e luftës në Bosnë, ka qenë edhe regjizore në këtë rast, aktorja Angeli Gjulli, po sigurisht ka pasur mbështetjen e vet. Mendoni që ndoshta për të arritur këtë rrëfim ose këtë arritje më shpejt në Kosovë, do të ketë interes nga artistët huaj? Po, ka pas disa rrëfime që i kanë bërë artistët huaj. Pikrisht prej kësaj se ata kanë distancën, ata e marrin thelbin dhe janë pak më të ftohtë karshi i këtyre ngjarjeve. Ne, sarë që dojmë të shkruajmë ndonjë ngjarje që na ka ndodhur, me që kemi qenë vetë protagonisti, kemi parë vetë këto, na duket sikur po e zbehim ose s'po e rrëfejm si duhet sepse kemi parë. Kurse ata që i mbledhin nga jashtë që kanë një distancë, ata që i mbledhin këto rrëfime e shohin vetëm anën estetike dhe mënyrën se si komunikon me shikuesin e huaj. Përmendet shumë mirë, është një rrëfim shumë interesant i filmi Angelina Jolie. Ne që e dim se çka ka ndodhur me luftën, ne dim që është madje e ka zvogluar një pjesë, domethënë s'ka arritur ta plasoj dhimbjen ose tragjedinë aq të madhe që ka qenë, siç është dhunimi i femrave edhe në Bosnjë edhe në Kosovë, pra në farë mënyrë aty del e vogël sa është e tmerrshme ajo histori. Megjithatë ka bërë një sukses, ka treguar fytyrën e vërtetë të regjimit të Serbisë që ka qenë, edhe kjo është një shembull që ne duhet të kapim temën e duhur dhe mënyrën ta gjejmë mënyrën që të plasojmë këtë histori. Kjo duhet të pranojmë që shëndru pak edhe në luftë betejë politike, edhe atër kur disa filma kanë përmbajnë vete skenat të tila, sërbë jenë mundu që ta dhe miqë të tyre në vendet të saktuara, jenë munduar që ta pengojnë plasimin e filmave të tila, po ne mendoj që duhet të mobilizohë ma shumë dhe ta ndërtojmë një film që do të regoj realitetin që ka ndodhë Kosovë. Gjendemi në një nga teatrët më të vjetra të Kosovës, Teatri Ferizaj, daton të pak të nga 1921. Keni pas eksperiencat të tjera me teatrin e Ferizajt? Po, ka disa që kom lujt në këtë skenë, madje edhe aktore në ndjerë emrin e Cecilis e mbanë këtë teatrë e kam njoftë personalisht, kështu që jam i njoftum, kam do me thonë me teatrin, me shikusin, edhe mund të them që Ferizaj ka një publik të mrekullueshme, edhe nuk majmë me ndonjerë që kemi lujt këtu dhe që s'ka qenë sala plotë. Kështu që është një potencial shumë i mirë që komuna ta zhvilloj këtë veprimtari. Disa komuna kanë bërë hapa shumë mirë, si që është komuna Gjilanit, kanë avancu shumë mirë këtë fush. Unë e shohë dhe Ferizajnë si një prej komunave që ka potencial për ta zhvillu këtë fush, pikrish sepse ka shikus të mirë dhe uroj që teatrit, duke pas parasysh gjitha vështirësi që i ka qofë financiare, qofë tjerat, po uroj që teatri Ferizaj të ecë edhe me përpara. Qëfar është eksperiencë më veçantë që mund të tregoni në përgjithësi në realizimin e shfaqeve në tërsi në Kosovë? Po se cila shfaqe e ka eksperiencat e veta, se cila është një proces i veçantë me specifikat e veta, nuk di diçka që, nuk po më kujtohet ashtë diçka që do të kisha vequ prej krejt kësaj këti procesi. Asa dhe që duket proces i mundim shumë, është me gjithat është një proces i këndë shumë fund, sidomës pasi shfaqet parashikusit, duar trokitit, është pika më e ëmbël që mund të apretoj një aktor, po dhe tjetërë nëse ke pak shikus në sken, ndi e shkeq se duket si kur puna jote nuk po vlerësot, nuk po ecë mirë, me gjithatë ne respektojmë se cilin shikus, qoftë edhe ne shikus, ne e qmojmë shumë atë shikus.
Atëherë duke uruar sukses edhe në shfaqen e Ferizajt, po ashtu edhe në shfaqet e tjera. I falenderojmë shumë që ishit pjesë e këti emisioni. I falenderojmë edhe juve për ftesën. Do vazhdojmë me mëzafirën e radhës, pikrisht me regjizorën e shfaqes Vrima Lejpurit, Zana Hoxha. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, falenderojmë për ftesën. Me që jemi në teatrin e Ferizajt dhe që fa më të tonë për këtë shfaqe, që fa do të thotë këj bashkëpunim? Po, kjo shfaqe është realizuar premier në muajnë mars në teatrin kombëtar të Kosovës, si bashkëpërëdhim i teatrit kombëtar dhe qendrës Art Police. Është një projekt i cili është përkrahur dhe mbështetur nga ambasada amerikane në Kosovë, duke qenë se teksti i kësaj shfaqe për herë të parë vjet në gjuhën shqipe, në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri, do të thotë për herë të parë. Është një shfaqe e cila flet për një përdhimbjen se si një familje te i kalon ose mundohet ta shtyjë humbjen e më të afërmit të tyre. Dhe është një shfaqe e cila ka prek zemrat e njerëzve që kanë qenë në Prishtinë, po gjithashtu edhe me këtë turneu në vogël që ne kemi në Kosovë, që tash është rodha e Ferizajt, pas prezentimit në Mitrovicë, kemi pas një pritje mjaft të ngrohtë të shfaqes dhe shpresojmë që të kemi një pritje po ashtu të ngrohtë edhe këtu në këtë skenë të mrekullueshme. Sa ka qenë vështirë realizimi regjizorial i kësaj shfaqe? Është një punë mjaft e madhe që u bë brenda 2 muajve. Ndoshta për publikun e thjesht një punë artistike kur e përmend 2 muaj nuk ju duket një kohë e mjaftueshme ose e gjatë, mirë po është një kohë intenzive e cila i t'i kalon oraret normale të punës. Mirë po kam qenë e bekuar me ekipin cilën e kam pas, aktor mjaft talentum, të cilët janë të njohur për publikun kosovar, por edhe të cilët kanë një bagazh dhe ju kanë përshtatë shumë mirë roleve, kanë kriju personazhe dhe bashkëpunimi ka qenë shumë i frytshëm, shumë interesant, me shumicën për tyre për herë të parë, shpresa jo për herë të fundit, dhe natyrisht ishte një bashkëpunim cilin çdo regjisor ndron ta ketë. Atëherë, urojmë të keni sukses dhe në shfaqjet e tjera. Faleminderit që ishit pjesë e këtij emisioni. Faleminderit juve dhe shpresoj që publiku të kalojë mirë sot. Të gjithë ju që na ndoqët, faleminderit për vëmendjen tuaj. Shpresojmë që edhe në takimet tona të ardhshme të na ndiqni me këto personazhe të rëndësishme. Faleminderit.